Deportimi i mësuesit turk Harun Çelik nga autoritetet shqiptare ka ngritur një sër dyshimesh për zbatimin e procedurave ligjore. Avokatët e 42 vjeçarit Alban Bregasi dhe Elton Hyseni i kanë dërguar një kërkesë Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit për informacion lidhur me deportimin e Harun Çelik drejt Turqisë më datë 1 janar. Përmes kësaj kërkese, avokatët e Çelik kërkojnë informacion zyrtar nga këto institucione shtetërore nëse bëhet fjalë për deportim apo për dëbim nga autoritetet shqiptare. Avokatët i thanë ABC News se nëse kemi të bëjmë me deportim, atëherë mësuesi 42 vjeçar duhet të ishte dërguar nga policia e migracionit në Kosovë, pasi 42 vjeçari kishte ardhur në Tiranë nga ky shtet me destinacion final Kanadan. Ndërsa deri më tani nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Çelik ishte arrestuar më 8 korrik 2019 në aeroportin e Rinasit, teksa tentonte të largohej me vizë të falsifikuar drejt Kanadas. Pas gjykimit me procedurë të përshpejtuar dhe dënimit me 8 muaj 20 ditë burg, në aplikim të uljes së 1/3 së dënimit, ai kreu dënimin me 5 muaj e gjysmë burg. Për ABC News, avokatat janë shprehur se klienti i tyre nuk ishte as i dënuar dhe as i kërkuar zyrtarisht nga drejtësia turke. Por miqtë e tij janë shprehur për ABC News se mësuesi turk kërkoi në vendin e tij që pas grushtit të dështuar të shtetit. Në fakt dëbimi 42 vjeçarit ka ngritur një sër dyshimesh për procedurën e ndjekur dhe mos transparencën për këtë çështje. Për fatin e mësuesit turk Harun Çelik, mund ta ketë edhe miku i tij, Selami Shimshek. Ai do të përballet me gjykatën e Tiranës më 13 janar, ku do të vendoset fati i tij, nëse çështja do të kalojë për gjykim apo do të kthehet për hetim në prokurori. Ai është ndaluar në Rinas në të njëjtën ditë me Çelik dhe ka pasur vizën kanadeze të falsifikuar, por deri më tani ka qenë në paraburgim dhe për të ka vazhduar hetimi. Prokurori Anila Galanxhi, që ka nën hetim çështjen e Shimshek, ka ngritur ndaj tij akuzën e falsifikimit të dokumentave. Gjyqtari i seancës paraprake është Ahmet Metalia, që do të vendosë për fatin e Selami Shimshek. Avokatët i thanë ABC News se po bëhen gati për t'i paraprit çdo lloj situate. We'll be right back.